ditë më parë, Kryeministri Rama së bashku me Ministren e Infrastrukturës prezentuan projektin për rrugën nga Miloti në Fier. Në fakt, ky nuk është një projekt i veçuar, por pjesa e atij që quhet Korridori Blu, që fillon nga Kroacia dhe vazhdon për te kufirit shqiptar në Greqi. Ministra e Infrastrukturës Belinda Balluku shprehur se ky akt do të bëhet me pagesë, megjithatë ka theksuar se për ata qytetarë që nuk duan të paguajnë, do të ketë mundësi që të zgjidhin një rrugë dytësore me standarde me shpejtësi më të limituar që do të ndërtohet nga vetë investitori pa paguar. Ky akt pritet të kushtojë rreth 1.2 miliardë euro. Garancia që do t'i jap shteti është 10% e shumës. 110 km në orë, shpejtësia maksimale dhe i gjithë korridori nga Miloti te bypassi i Fierit do të përshkruhet për 1 orë 15 minuta. Milot Kashar brenda 2024-s, ndërsa Kashar Lekaj 2026 me çmimin e bërë publik, një udhtim vajtëardhje në rrugën e prezantuar sot do të kushtojë 17.4 euro, ndërsa një udhtim vajtëardhje nga Morina në Fier do të kushtojë jo më pak se 27 euro. Me fjalë të thjeshta, ky ishte prezantimi i këtij projekti, teksa u tha që u hap edhe tenderi ndërkombëtar për firmën apo firmat që do të duhet të ofrohen për ndërtimin e saj. Rrugët në fakt janë zhvillim dhe vendi ynë që ka vuajtur për shumë kohë nga mungesa e tyre dhe natyrisht që i ka të nevojshme aq më tepër kur këto projekte të lidhin edhe me vendet fqinje dhe të bëjnë automatikisht më të afërt me rajonin, por për të qenë sa më të informuar dhe për të kuptuar ndoshta diçka më shumë, pasi në fund fundit si do të ndërtohet me buxhetin e shtetit apo me koncesion, janë përsëri shqiptarët ata që do të kenë kostot të këtij ndërtimi. Ndaj për më shumë transparencë ne kemi ftuar gazetarin e Ekonomisë Klodian Tomori për të na ndihmuar në zbërtimin e këtij projekti të ri. Zoti Tomori, mirëmbrëma, mirë se vini. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Do doja ta nisja me një pyetje. Është mirë të kesh një rrugë të re dhe a ishte momenti i dur për të sjellë një projekt të tillë të madh, kur për shembull ne sapo kemi dalë nga mbyllja prej pandemisë dhe ndoshta ekonomia ende lëngon. Po kështu nuk kemi mbyllur ende dëmet që na la pas tërmeti i vitit të shkuar. Pra si fillim, a ishte ky momenti i duhur? Shiko, sigurisht që është mirë të ketë rrugë të mira, sepse rrugët duhen gjithmonë. Infrastruktura është një nga komponentet kryesore të zhvillimit ekonomik dhe vendi ynë ka nevojë të modernizojë dhe të përmirësojë infrastrukturën, veçanërisht atë rrugore. A ishte ky një moment i mirë? Unë mendoj që gropa apo kriza që ka shkaktuar pandemia kërkon një program agresiv investimesh publike dhe një plan kombëtar i mëkëmbje për të lënë pas, pra për të ringritur ekonominë, për të lënë pas efektet e krizës dhe për të rikthyer ritmit të rritjes së shpejtë ekonomike. E gjithë çështja nuk është a duhen apo jo rrugët. Çështja është si i ndërtojmë ne rrugët, a i ndërtojmë me koston më të mirë të mundshme duke maksimalizuar eficiencën dhe efektivitetin e përdorimit të parasë publike, duke ju kursyer konsumatorëve dhe qytetarëve, a i ndërtojmë ne në mënyrë transparente dhe me garë të hapur që bën të mundur uljen e kostos ndërtimit dhe sigurisht maksimalizimin e përfitueshmërisë për ekonominë dhe për publikun. Dhe në këtë rast duket që kemi një projekt i cili u hodh për një herë, mbiu për një herë dhe mund thuhet se mbiu nga Içi, pasi është e vërtetë që ka pas një studim apo një ide të mbështetur nga Bashkimi Evropian në lidhje me ndërtimin e të gjithë korridorit Adriatiko-Jonian, por ky segment në këtë formë që është paraqitur tani është komplet një sajes e re, është ndryshe nga ajo që ishte parashikuar. Dhe mendoj që kjo është çështja kryesore, pra transparenca dhe më pas kostoja me të cilën është programuar për të ndërtuar. Dhe ndalemi pak në detaje, një tjetër pyetje që na vjen është kjo, a nuk mund të ishin kompanitë shqiptare ndoshta të grupuara në konsorcium që të marrin pjesë në këtë projekt, edhe nëse nuk e përballonin dot gjithë të projekt? A nuk mund të ndahej ai në pjesë dhe njëra prej tyre të bëhej nga grupe kompanish vendase, apo mos ndoshta kriteret e projektit janë aq të larta sa nuk arrijnë dot nga kompanitë tona? Në fund fundit, ato 4 miliardë euro që do dalin nga përfitimet e koncesionit, nëse firma është e huaj, pse dalin jashtë Shqipërisë kur fare mirë mund të qëndronin këtu? Shikon Denisa, kriteri kryesor i përzgjedhjes së kur kontraktohet një vepër publike nuk është kombësia e kompanisë që ndërton atë, se sa çmimi më i favorshëm që i jepet konsumatorit.
A mund të ishin kompanit shqiptare që ta ndërtoni dhe a i kanë kapacitetet kompanit shqiptare për ta ndërtuar këtë rrugë? Besoj se i kanë, sepse nuk është ndonjë vepër që ka një vështirësi të jashtëzakonshme inxhinierike. Ne kemi parë kompanit shqiptare që kanë ndërtuar vepra goxha të vështira dhe vepra goxha të mëdha në infrastrukturë, kështu që kapaciteti i kompanive shqiptare, kapaciteti teknik është rritur shumë gjatë viteve të fundit, e megjithatë prapë nuk është kjo çështja. Një prokurim publik prokurohet me çmimin më të favorshëm që ofrohet për qytetarët, pra me çmimin më të ulët dhe sigurisht duke respektuar standardet e kërkuara. Kjo është ajo që kërkohet në këtë projekt, pra të ketë një garë, kështu si u servir ky projekt, duket sikur fituesi është paracaktuar dhe tashmë të gjithë e dinë se kush do të jetë ndërtuesi i këtij segmenti. Për sa i përket asaj, nëse a mund të ishte tenderuar me segmente, pra me lote, me pjesë, të mos tenderoje gjitha nga miloti në fjerë, por me segmente të ndryshme, në fakt kjo është skema që ka sugjeruar dhe ka mbështetur që në fillim Bashkimi Evropian dhe kuadri investimeve të Ballkanit Perëndimor. Pra Bashkimi Evropian i ka premtuar mbështetjen qeverisë shqiptare, por me kushtin që kjo rrugë të prokurojë përmes prokurimit klasik, pra përmes mënyrës klasike të prokurimit. Të ishte shteti ai që ta tenderonte me paratë e buxhetit, duke përfituar në këtë mënyrë edhe nga financimet e Bashkimit Evropian përmes kredive të buta, por edhe granteve, pra që janë mbështetje para falas, dhe pastaj rruga të ndërtoi kushdo që ta fitonte. Por qeveria ka zgjedhur një formë tjetër, ka zgjedhur formën e partneritetit publik-privat dhe bërjen e rrugës me pagesë. Me qënë se e përmëndë dhe me qënë se thatë që dhjetë kush është firma që si pas ju shka fituar, cila është ajo? Firma që popunon, që ka punuar prej gati një viti për këte projekt, është kompania greke Terna. Dhe ajo përflitet se do tjetë, ose më sakt, është kompania me favorizuar për ta marë këte projekt. Mirë, ndalemi pak tek kostot, është ajo sigurisht që ka bërë më shumë përshtypje të paktën që prej prezantimit të këtij projekti. Shuma prej 1.2 miliard eurosh është vlera që ka kushtuar për t'i bërë ndoshta një krahasim edhe me projekte të tjera të mëdha infrastrukturore që ka kushtuar rruga e Kombit, e cila ka qenë gjitha në një terren malor me dy tunele, 6 kilometra, me urë të larta dhe një investim kolosal në një trase 100% të re. Ndërsa rruga aktuale është në pjesën më të madhe të saj fushore, gjysma dhe më shumë sa aq është e gatshme në fakt. Segmenti i ri është vetëm Kashar Rogozhin. Atëherë çfarë ka që kostoja del kaq e lartë në fund? Këtë duhet na shpjegojë qeveria. Ne vetëm mund të analizojmë faktet që kemi. Sigurisht që ajo rrugë me atë kosto është kostoja është e fryrë. Mos harrojmë është një segment 115 km, i cili nuk kalon në një teren sfidues, dhe mbi të gjitha pjesa me madhe e këti segmenti, mbi 60 e ca kilometra, janë sakaj që rrugë të ndërtuara, pra janë rrugë ekzistuese dhe thjesht do të upgradeohen apo do të përmirësohen. Pra pjesa e re që ndërtohet është diçka pak më shumë se 50 km, dhe për këte segment, pra për këte gjatësi rrugë që do të ndërtohet, do të paguen 1.2 miliard euro. Kjo shifër, sigurisht që është shumë e lartë, edhe nga studimet e fizibilitetit që janë bërë për koridorin Adriatiko-Ionian, dhe më konkretisht për segmentin për cilit bëhet fjalë, pra nga Miloti deri në Fierë, ku ekspertët, ata që kanë punuar, thonë që kostoja e këti segmenti në rastin më të mirë do të duhet të ishte 600 milion euro, pra rreth 2 herë më pak nga shifra që ka vend qeveria apo që me cilin është propozuar të ndërtohet koncesioni i kësaj rrugë. Ju përmendët ekspertët, qeveria ka dhënë edhe shifrën e saj, ndërkohë si pas Partisë Demokratike,
Kostoja e një kilometri rrugë në këtë projekt është 7 herë më lartë se segmenti që lidh Kroaci me Bosnjën, prej 333 kilometra që do të kushtojë 430 milion euro. A qëndrojnë këto llogari? Shiko, Denisa, unë do të isha çik i kujdesshëm tek krahasimi i segmenteve 1 kilometër në Shqipëri me 1 kilometër të një rrugë në Kroaci, sepse ne nuk e dimë se si është terreni asaj rrugës atje në Kroaci, se sa vepra arti ka ajo rrugë dhe se si është terreni i rrugës në Shqipëri. Domethënë, edhe brenda vendit është e vështirë ti krahasosh dy rrugë për nga Kostoja, sepse njëra mund ta ketë në mënyrë natyrale koston më të lartë për shkak se ka një terren më të vështirë, për shkak se ka më shumë vepra arti dhe kështu me radhë. Por ajo që ne dim në rastin konkret është që qeveria ose më sakt varianti i propozuar për i rrugës që kërkohet të ndërtohet ka ulur standardin. Kjo rrugë, korridori Adriatiko-Jonian, i cili fillon në Trieste dhe përfundon në Stamboll, dhe pjesa shqiptare që fillon në Muriqan dhe përfundon në Kakavi, ishte parashikuar të ndërtoje e gjitha me standardin A1, pra që është standardi më i mirë i rrugës AI autostradës. Ndërkohë që ky variant që propozohet me koncesion dhe që do kushtoj 1.2 miliard euro, do të në një segment të madh, në një pjesë të madhe, do të ndërtohet me standardin B, pra e një rrugë e një kategorie më të ulët. Dhe sigurisht një kosto, 20 milion euro për kilometër, për një rrugë të kategorisë B, është kosto e çmendur. Dhe këto janë sqarimet që duhet t'japi qeveria. Sot, Ministria e Infrastrukturës, ose më saktë vetë Ministria e Infrastrukturës, e ka pranuar publikisht që është ulur standardi i rrugës për një pjesë, duke filluar nga Luzi deri në Lekaj, nga Luzi në Kavaj deri në Lekaj, por e justifikoi uljen e kategorisë së rrugës me faktin se kosta e shpronësimeve do të ishte shumë e madhe nëse do të ndërtoje një autostradë e tipit A, pasi përgjatë gjurmës së rrugës, përgjatë gjurmës ku do të kalojë segmenti, ka shumë objekte tregtare dhe kjo do të rriste koston e shpronësimeve. Pra, në fund llogaria është kjo, ne po ndërtojmë një rrugë e cila në total është 115 km, e cila në pjesën më të madhe të saj, në mbi 65 km, është ndërtuar si pas standardeve që ne i dim, por që është ndërtuar, pra po ndërtojmë një rrugë që ku 53 km do t'jenë të reja, me i kosto prej 1.2 miliard euros, që është sa 10% e prodhimit të përgjithshëm kombëtar të Shqipërisë. Pra është një faturë shumë e madhe, pavarësisht se këto para nuk paguhen nga buxheti i shtetit, sepse skema parashikon që është kompania private ajo që do ta financojë ndërtimin e rrugës me paratë e veta dhe buxheti i shtetit merr përsipër vetëm 10% të garancisë ose rreth 120 milion euro. Në fund do të jenë sërish qytetarët shqiptar që do ta paguajnë deri në fund, jo vetëm koston e ndërtimit, por edhe fitimin që do të realizoj investitori apo kompania koncesionare që do të ndërtoj rrugën. Dhe pikrisht mbi këtë kosto të lartë ndërtimi, 1.2 miliard euro, ka dalë dhe ajo tarifa që ju përmendet më parë, prej 7.5 euro për 100 km, që është një tarif jo e lartë për nivelin e Shqipërisë, por është të paktën 2 herë mbi nivelin maksimal të përballueshmërisë që mund të përballojnë familjet shqiptare, sepse ka studim se sa deri sa mund të mbajë xhepi i shqiptarëve për të paguar në rrugë. Në vitin 2015 qeveria shqiptare kontraktoi një kompani greke të quajtur Egnadia Odhos për të bërë strategjinë e rrugëve me pagesë në Shqipëri. Dhe në atë studim janë marrë me detaje rrugët që mund të ishin me pagesë dhe kostoja maksimale që mund të përballojnë familjet shqiptare për të paguar në rrugë. Dhe kjo kosto, pra niveli maksimal i kësaj kosto që mund të përballohet nga familjet shqiptare, është 3.5 euro për 100 km, ndërkohë që rruga e re propozohet 7.5 euro për 100 km, pra mbi 2.1 herë më shumë, dhe 7.5 euro është sërish pa TVSH, pasi me tatimin mbi vlerën e shtuar, kostoja shkon 9 euro për 100 km.
Vajtje ardhje, rruga është 230 km. 27 euro. Ben logaria është e thjeshtë, pra 27 euro. Të paguash 27 euro për të përshkruar 200 km, besoj që është një rekord, jo vetëm në Shqipëri, por është një rekord edhe në Europë, në vende që janë shumë të zhvilluara se sa Shqipëria dhe ku buxhetet familjare, mirëqenia familjare, të ardhurat e familjeve janë shumë të larta se sa niveli jetesë në Shqipëri. Dhe vlera e rrugës duket të jetë shumë e lartë nga realiteti i disa koncesioneve të mëparshme, të cilat janë anulluar dhe janë përfshirë në koncesionin e ri. Në trasen e rrugës prej 115 km, aksi i ri është ai Thuman Kashare, përmendëm, dhe Kashar Rogozhin. Por po të shikojmë faktet e vetë kësaj qeverie, koncesioni i rrugës Thuman Kashar, i anulluar nga qeveria gati 2 vite më parë, është në vlerën 225 milion euro. Ka diçka që nuk shkon në llogaritë e të gjithë rrugës që del shifra 1.2 miliard, duke mos harruar edhe faktin që shumica e saj, e përmendëm, është rrugë ekzistuese pavarësisht rregullimeve apo hyrje-daljeve që ndoshta edhe rrisin koston. Sigurisht që ne duhet shohim një herë studimin e fizibilitetit, sepse kjo rrugë nuk ka, ky projekt nuk ka transparencë rreth parë. Kush e ka bërë studimin e fizibilitetit? Qeveria ende nuk ka bërë publike se si u kontraktua konsulenti që o ka bërë studimin e fizibilitetit ekonomik dhe që ka nxjerr koston, që ka llogaritur trafikun potencial të pritshëm të rrugës e kështu me radhë. Vetëm mbasi të shohim këtë llogari, ne do të mund të gjykojmë, do të kemi një gjykim më të qartë të asaj se çfarë propozohet dhe çfarë synohet të bëhet. Sigurisht që kjo rrugë me këtë kosto është një nga rrugët më të shtrenjta në Shqipëri. Jo vetëm krahasuar me ato projekte që ju përmendët, por krahasuar edhe me projektet e tjera që janë realizuar ndonjëherë në këtë vend. Dhe fatura në fund, siç e tham, do të shkojë qytetarëve sa herë që do kalojnë apo do shkelim ja të rrugë. Pavarësisht se qeveria thotë që do të ketë rrugë alternative, rrugë dytësore pa pagesë, ne e dim shumë mirë se çfarë ndodh me variantet alternative, se si bëhen ato dhe kështu me radhë. Dhe kemi parë edhe në projektet të tjera se që sot janë me pagesë se si janë bërë rrugët alternative. Dhe në fund fare a duhet shtuar edhe një rrugë tjetër me pagesë në vendin tonë, kur ndërkohë rruga në pjesën më të madhe aty është edhe pa pagesë? Pikrisht pra rrugë që janë ndërtuar nga fondet e buxhetit të shtetit, pra që janë ndërtuar nga aparatet taksa paguesve shqiptar në pjesën më të madhe, pra 65 km. Tashmë do të hyjnë dhe do të futen në darën e traut që do të vendosi koncesionari. Ne i kemi ndërtuar këtë rrugë me paratë tona, tashti do vi koncesionari, do bë një upgradeim të standardit tyre dhe do vendosi traun dhe ne do ta paguajmë. Dhe imagjinoni tani çfarë ndodh për një qytetar shqiptar që duhet niset nga Kuksi për të ardhur në Fier. Duhet paguaj 5 euro deri në Milot, 7.5 euro të tjera deri në Fier dhe 12.5 euro pa TVSH. Nëse llogaritë dhe TVSH-n, ajo shkon 15 euro vajtje dhe 15 euro në kthim, 30 euro për të ardhur nga Kuksi në Fier përveç kostës e karburantit. Pra, sigurisht që në këtë rast, kosta e karburantit është me ullët se sa tarifa e rrugës që paguat. Dhe praktikisht me këto tarifa, qeveria ka dyfishuar në mos më shumë koston që qytetarët shqiptar duhet paguajnë për të lëvizur lirshëm në vendin e tyre. Dhe mos harrojmë që përveç rritjes së kostove për qytetarët shqiptar, është edhe impakti që do të kenë në turizëm. Sepse çfarë do të ndodhë sot? Çfarë do i themi ne sot një shqiptari të Kosovës i cili vjen për turizëm në jugun e Shqipërisë? Fillo paguaj që në Kuks, 5 euro. Fillo paguaj në Kuks, paguaj në Milot, paguaj ndoshta nesër edhe kur të dalësh nga Fieri dhe sa të shkoj në Sarandë, i bie më lirë që të prenotoj avionin dhe të shkoj t'i bëj pushimet në Palma de Mallorca se sa të vi në Vlorë apo në Imar.
Faleminderit zotit Tomori që ishit në studion e A2 CNN për këtë bisedë dhe për detajet që na zbuluat nga ky projekt. Faleminderit juve.